Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në televizionin e Kosovës. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë të ditur se 3 persona kanë vdekur, ndërkaq edhe 514 qytetar kanë rezultuar pozitiv në COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, derisa janë shëruar 86 persona. Komiteti për Lirësimin dhe Koordinimin e Situatës rreth COVID-19 ka njoftuar disa kufizime si pasojë rritjes së rasteve me këtë virus. Pas rritjes e numrit të rasteve pozitive me COVID-19, Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka njoftuar për masat e reja që do të hyjë në fuqi me qëllim parandalimin e infeksionit. Zemaj tha se është marrë vendim që të reduktohet numri i stafit në nivel qendror dhe lokal në institucionet publike e private, derisa të vetmet institucione që do të punojnë me kapacitetet të plota do të jenë shëndetësia dhe siguria. Personat me sëmundje kronike dhe ata mbi mboshën gjallëveçore do të lirohen nga paraqitja në punë. Angazhimi tyre kalon online i zhvillimit e aktivitetet nga shtëpia. Personat mbi boshën 65 vjeçare u lejohet dalja jashtë shtëpisë prej orës 6 deri në orën 10 dhe prej orës 16 deri në orën 19. Jashtë këtij orari kanë të drejtë të dalin vetëm për nevoja shëndetësore. Është paraqitur që ligjëratat në të gjitha universitetet publike dhe private të zhvillohen vetëm online, provimet, puna praktike dhe laboratorike mbahet me prani fizike, duke respektuar të gjitha rekomandimet e Institutit Kombëtar dhe të Ministrisë së Shëndetësisë. Të gjitha qendrat tregtare në Republikën e Kosovës do të ndalohet veprimtaria nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit. Të gjitha subjektet që ofrojnë shërbimet e gastronomisë, restoranet, kafeteritë dhe të ngjashme në Republikën e Kosovës u ndaluat puna nga ora 21 deri në orën 5, përveç shërbime merr me veti, apo si që është një orë Rtk3. Zemaj tha se nuk do të ketë kufizime televizjes, kurse të gjithë shkelsit e këtyre masave të marra do të gjobiten. Pakica nuk guxon të dëmtoj shumicën me pakujdesi. Policia, inspektoratet dhe secili institucion duhet ta bëj punën e vet. Asnjë organ i drejtësisë me ligjin e ri nuk ka më hapësirë për të kërkuar arsye të amnistojë dikë që shkel vendimet, ndërsa ka mjaft arsye për të zbatuar ligjin e miratuar për pandeminë në Kuvendin e Republikës së Kosovës. I pari i shëndetësisë tha se aktualisht gjendja në institucionet shëndetësore është e menaxhueshme sa i përket kapaciteteve për pacient. Duke apeluar për kujdes të shtuar dhe respektim të rekomandimeve të IKSHP-s, Zemaj bëri të ditur se vendimet e marra sot do të shqyrtohen brenda 2 javësh dhe se çdo vendim që merret do të vlej deri në një vendim tjetër. Rastet ditore me COVID-19 tashmë kanë arritur mbi 500, megjithatë kryeministri Abdullah Hoti vlerëson se situata me pandeminë është ende nën kontroll. Përmes një statusi në Facebook, Hoti ka thënë se numri testimeve për COVID-19 po rritet, sikurse po rritet edhe numri rasteve, ndërsa institucionet tona po e bëjnë të pamundurën që ta mbajnë nën kontroll këtë situatë. Sidomos stafi shëndetësor, prandaj ka kërkuar që edhe qytetarët ta japin ndihmën duke respektuar rekomandimet shëndetësore. Vazhdojmë tutje, policia e Kosovës njoftoi sot se gjatë 24 orëve të fundit ka shqiptuar 1.225 gjoba për mos respektim të masave anti-Covid-19. Në raportin policor bëhet e ditur po ashtu se janë shqiptuar edhe 688 gjoba për kundërvajtje në trafik. Gjatë 24 orëve të fundit ka ndodhur një aksident me 2 të vdekur në viti, 27 aksidente me të lënduar dhe 35 me dëme materiale. Ndrojmë temë, partit në opozitë u përplasën virtualisht, dje shkak situata me pandeminë. Përderisa lëvizja vetëvendosje në një postim në Facebook ka krahasuar shifrat e vdekjeve të shkaktuara nga koronavirusi në vend me ato të luftës, PDK i ka reaguar vetëvendosjes, duke quajtur këtë deklarat fyrje të dyfisht. Partia politike e Lëvizja Vetëvendosje i ka krahasuar shifrat e vdekjeve të shkaktuara nga COVID-19 në Kosovë me ato të luftës. Vetëvendosje, nëpërmjet një reagimi në rrjetin social Facebook, e ka quajtur dështim mënyrën e menaxhimit të qeverisë Hoti, teksa ka lavdëruar menaxhmentin e asaj Kurti. Në reagim në rrjetin social Facebook, Vetëvendosje ka thënë se përhapja e COVID-19 në Kosovë u menaxhua aq mirë me qeverinë Kurti, sa përveç se arritën ditën me 0 raste, Kosova u bë shembull botëror për menaxhimin e pandemisë. Kjo falë besimit qytetar, shtetit të shëndosh dhe punës së shërbyesve shëndetësor. Pas rrëzimit të saj dhe votimit të palitshëm të qeverisë Hoti, humbi besimit të qeveria, u sëmur shteti, sistemi shëndetësor u mbi ngarkua,
numri i vdekjeve i ngjante statistikave të luftës. Kjo gati se nuk solli një katastrofë humanitare me mbi 600 të vdekur dhe ndodhi në fund të valës së parë kur vendet e tjera kishin vënë në kontroll virusin. E për këtë ka reaguar Partia Demokratike e Kosovës. Avni Bytyçi, zëdhënës i PDK-s, ka shkruar në rrjetin social Facebook se deklarata e lëvizjes vetëvendosje është fyerje e dyfisht. Analogjia e lëvizjes vetëvendosje në mes të viktimave të COVID-19 me ato të luftës është fyerje e dyfisht për këtë të fundit e mos respekt për të parët. Dhe në fond, qeveria Kurti është po aq përgjegjës se sa vetë qeveria Hoti për numrin e madh të viktimave nga ky virus, ka shkruar Bytyçi në rrjetin social Facebook. Profesionistët shëndetësor po punojnë në kushte jo adekuate, sidomos gjatë pandemisë. Kryetari i Odës së Mjekëve, Pleurat Sejdiu, tha se nuk po shohin strategji në sistemin e reformimit shëndetësor dhe përmirësimin e kushteve të punës. Këtë rast do thotë kushtet e punës nuk janë as për së ofërmi, të atyre të cilat do duhej të ishin për të dhoni performancë spoku mesatare. Sa i përket mjekëve të infektuar, do më njën mbi 700, si mas dhonave të javës kaluar, dhe fatkesis kem 8 raste që kolegë tonë kanë humbë bjerë dhe që të 8 rastet kanë qenë do më në aktiv në dhonë një shërbimeve gjatë kohësë pandemisë. Kryetari i Ferizajit, Agim Veliu, ka bërë të ditur se në këtë komunë 4 nxënës dhe 2 mësimdhënës janë të prekur nga koronavirusi, pasi konsideron se është numër i vogël i rasteve, shkollat ku janë paraqitur rastet, Aliu thotë se nuk kanë pasur nevojë të mbyllen. Ka pasur të mbyllen, nevojë të mbyllen, pikërisht për arsye që përmenda, sepse ne nuk kemi pasur raste të shumta me COVID-19. Në fakt, tashmë aktive, i kemi vetëm 2 mësimdhënës që janë aktive me COVID-19 dhe 4 nxënës që janë me COVID-19 pozitiv, që të rëgën që nuk ka pasur nevojë dhe nuk ka nevojë, por aja që ne kemi bërë dhe që përbëjmë vazhdueshëm është apelimi i respektimit të masave dhe çdo shkollë është të obliguar dhe janë duke i marrë gjitha masave dhe veprimet në mënyrë që të ketë mbrojtjen nga COVID-19. Jo, janë marrë masat e izolimit dhe sigurisht se pritën testime për komunikimet që ata kanë pasur, po sipas rezultateve që kanë ardhur kanë rezultuar negativ raste të tjera, kështu që ka bërë më të lehtë menaxhimin e situatës në këto shkolla ku kemi pasur raste me të përjekur me COVID-19. Kriza e shkaktuar nga pandemia ka prekur edhe sektorin e përpunuesve të drurit në Kosovë. Si pasojë kësaj situate, qarkullimi në këtë industri ka pasur rënje 40%. Drejtoresha e shoqatës së përpunuesve të drurit, Arjeta Vula Pozhegu, thotë se si rezultat i rënjes së qarkullimit do të ketë reduktim të vendeve të punës në këtë sektor. Së hulumtimeve dhe kontakteve me kompani, na konsiderojmë që diku 20% e punëtorve do të jenë deri në fund vit të larguar nga puna. Mirë po, ndoshta me një nxitje apo shtytje e cila mund të ndodhë, ne po shpresojmë që ky numër të ngelet, sepse kemi akoma iniciativa të kompanive tjera të reja që kanë fillu, sepse kanë qenë në planifikim të fillojnë këtë vit me investime të reja si kompanit industrisë drurit dhe jënë duke ndodhër momentalisht, pavarësisht situatës, dhe më thonë ata e kanë planifiku dhe jënë të investu. Kështu që kjo mundet me mush në ndoshta me plëcu këtë gepin e të punësuarve në këtë sektor. Punëtorët e sektorit privat kanë qenë të pambrojtur gjatë kohës pandemis, bazuar në një hulumtim të iniciativës kosovare për stabilitet, derse shumica e punëtorëve të sektorit privat nuk i gëzojnë të drejtat që i parashë ligji. Iniciativa kosovare për stabilitet si pjesë e koalicionit për drejtësi shoqërore dhe të drejtat socioekonomike në vazhdim e aktiviteteve të saj, këtë vit duke pas kontakt shumë me bizneset, partnerët social, mirëpo bashkëpunim të ngushtë me Inspektoratin e Punës dhe Ministrinë e Punës dhe Miqeljes Sociale, kemi vendosë të realizojmë këtë hulumtim, pak më ndryshë se që realizojmë hulumtimet e tjera, me 80 kompani në vend, mirë po jo me punëtorët, mirë po me pronarët e kompanive. Të gjeturat për neve janë 8 shqetësuse, kur e dim që mbi 57% të punëdhënësve
deklarojnë që shumica e pagesave kryhen plotësisht në cash, ndërsa rreth 17% prej tyre deklarojnë që pagesat e tyre i kryhen pjesërisht në cash. Kjo tregon për një shkallë shumë të lartë të informalitetit dhe natyrisht për punëtorët cilë të mbetën komplet të pambrojtur prej ligjeve cilat janë në fuqi. Në Cara Breg të Vdeçanit, një familje varet komplet nga prodhimet bujqësore. Besim Zeka shfrytëzon serat e ti dyherë në vit. Pasi mori tranguj, domatët dhe specat, ajtë është më kambjidh edhe spinaq dhe salat. Si përfaqen e serave prej 20-ari, Besim Zeka nga Cara Bregu i Deçanit, familjat e cilit varet vetëm nga bujqësia, po është shfrytëzon dyherë brenda një viti. Pas kultivimit të trangujve, domateve dhe specave gjatë stinës e verës, Besimi tashmë ka kryer mbjellin e spinacit dhe salaten, të cilat shumë shpejt pritet të jenë të gatshme për treg. I shfrytëzojmë dy herë me ato kurorë për pranverorë me domate edhe me speca, edhe në vjeshtë për dimër me salate dhe me spinacit zakonisht më shumë. Krahas prodhimeve në serë, Besimi kultivon edhe produktet e tjera bujqësore në fushë të hapur. Mirë po, si që thot ai, breshri u ka dëmtuar pothuajse të gjitha, e për të cilat ende nuk e ka marrë asnjë kompensim nga Ministria Bujqësisë. Ai thot po ashtu se edhe pandemia COVID-19 ka dëmtuar në mas të madhe. Komunja Deçanit e Dotia, që ka e në kunë mas korrike dhe kënej, hala si jemi i kompenzu. As për domet që ka i ka borë breshni athi, as për domet që ka kemi pas humbje që ka pas për para humbje në salata në spana. Si vjetë nuk o ka qenë që ashtë viti breshjetit e aty në edhe me klimë edhe me pasuja që i kemi me gripin, po të një edhe si kështu vejër ka qenë me ato vjetat që ka pos pasuja klima me ftohja si nuk okun breshjetit një edhe plus breshnin në fusht hapër kem pas dheme, po s'kemi shka të bëjmë. Qështu të thujnë, bujshit është shpi i pakullim. Në kuadër të përkrahjes institucionale në bujqësi, fermerët në vazhdimësi janë duke kërkuar nga Ministria Bujqësisë që të themelojë një fond të posaçëm për dëmet në bujqësi. Plotësimin e një kërkese të tillë e pati premtuar edhe ministri Besian Mustafa gjatë vizitës së tij në Deçan pas dëmeve nga breshri në gusht të këtij viti. Të nderuar teleshikues, me këtë informacion ndërkombëtar ne po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Do të shihemi sërish në edicionet e ardhshme me informacionet më të reja këtu në RTK. Mirupafshim.